Hajde, hajde. Lum ne. Ne, mirë fare. Dëgjoni tash. Ishte një grua e do të në prifti. E i tha prifti, si e ke punën me ti, zonjën? Po unë e kam tradhtuar një herë burrë, i tha. Si t'ja bëj? Do bësh një xhiro rreth kishës, tha dhe. A, bëri një xhiro, iku ajo. Vjen një grua tjetër. Uratë, tha. Urdhëro, tha, kam ardhur të rrëfehem. A po trego, tha. Kam tradhtuar burrin dy herë, tha. E pa mirë, tha, bjeri dy herë. Kishës, tha. Një radhë e iku ajo. Vjen një grua tjetër. Uratë, urdhëro, tha, kam tradhtuar burrin, tha. Po sa herë, tha. Ke makinë këtu, i tha uratës gruaja. Po ç'e do makinë, i tha. Po ku e bret do të pa makinë, tha.